Problemi është aksidente, këto probleme me siguri në punë, në fakt, ndodhin në disa sektore të cilat janë shumë fitim prursa. Dhe me thënë që një sipërmarrësi të tillë nuk i kushton asgjë që të siguroj edhe sigurinë e punës. Por, si çdo sipërmarrës këtu që vetëm ndoshta ndonjëherë do që të abuzoj, edhe nuk i intereson siguria e punës punëtorit të tij, jo si çdo, po flas si ata të disa sektoreve, për shembull, puna në ndërtim rezulton që të jetë më pak e sigurta dhe ka marrë më shumë jetë punojësish. Pikërisht, kanë marrë 10 jetë punojësish nëse do të referohemi viteve të fundit dhe statistikave të zyrtarëve të inspektoratit të punës. Kemi pastaj sektorin e minierave dhe të industrisë përpunuese që po gjithashtu është fitimprurse në maksimum në Shqipëri. Dhe është shqetësuese gjithashtu sepse kemi dëgjuar për vite me radhë se si në miniera nuk janë kushtet bazike, dhe sektorin e energjisë, gazit dhe ujit, që vjen e treta sipas renditjes për 11 viktima të tjera në këto sektor. Janë të paspecifikuara, gjithashtu është qendron në kategori. Por sektori i energjisë, gazit edhe besoj hidrocentralet hecet se dhe aty mund të ketë probleme me sigurinë. Nuk është se s'ka patur edhe ngjarje që kanë qenë vëmendjen e medias. Avokat, sa zakonisht e gjejnë forcën këta punëtor ose këta punonjës në momentin që të kenë një problem në vendin e punës të ta interpretojnë nga ana ligjore? Po, së pari ju falenderoj për temën, është një temë shumë interesante dhe ndoftë i shërben ndërgjegjësimit që këto ditë punojësit vetë ndërgjegjësohen nëpërmjet këtij emisioni edhe të marrin disa masa të cilat janë shumë të nevojshme për të respektuar drejtat e tyre, për të mbrojtur drejtat e tyre edhe të shokëve, sepse në fund të fundit kjo strategjia për mbrojtjen e drejtave dhe mbrojtjen e jetës nga aksidentet duke rrit sigurinë gjatë marrëdhënieve juridike në punë i shërben shumë punojësve. Punojësit kanë një armë shumë të fuqishme në duart e tyre, por nuk janë të ndërgjegjshëm pikërisht për faktin sepse ndoshta ata të përfshihen në sektorët më fitimprurës. E vetmja armë e parë ligjore cilin ata duhet ta përdorin është kontakti me institucionet shtetërore të cilat kontrollojnë rregullat e sigurisë në punë. Për sa i takon mbrojtjes së tyre në punë, ky është hapi i parë për të organizuar. Pra, një kontroll shtetëror. Me cilat institucione? Inspektorati shtetëror i punës. Është organi kompetent i cili verifikon rregullat dhe kushtet e sigurisë në çdo kantier ose në çdo vend pune. Si inspektorat që është duhet ndonjëherë të futet në terren edhe pa njoftuar apo jo? Inspektorati duhet të futet në punë sa herë që nuk ka aksidente. Kur ka aksidente e ka detyrim ligjor, pasi është edhe masa penale mos ushtrimi autoritetit. Po dikush mund të shkojë atje dhe të padis apo të kërkojë? Jo, nuk bëhet fjalë për të padis. Atëherë shiko. Çfarë ndodh? Kjo çështje kulture. Pra, punojësit duhet të ndërgjegjësohen, sepse duke ju drejtuar organeve shtetërore, nuk është se po spionojnë, nuk është se po padisin, nuk është se po kontrollojnë sipërmarrësin. Ato thjesht po mbrojnë jetën e tyre. Jeta e tyre është e lidhur me elemente shumë të vogla që ndodhin gjatë ditës. Në 200.000 punëtorë që zgjohen mjes në punë, ju raportuat vetëm 100 vetë që kanë humbur jetën, po ato 100 kanë 100 familje, kanë 200-300 fëmijë, pra po 104 kanë pestuar aksidente, 32 kanë humbur jetën dhe, brenda një viti. Ndoshta nuk është edhe nuk është treguar 184 aksidente janë aksidente që të lënë të pa aft për të punuar. Atëherë, këto 184 aksidente i ka raportuar inspektoriati shtetëror i punës. Tek ai që ka pasojë të fatale. Përfshihen këtu. Po. Po kur flasim, dakord, një ilet mund të jetë dhe që ti rikuperosh dhe rikthesh në vendin e punës. Një pjesa më e madhe janë ashtu, janë aksidente që janë aksidente rikuperueshme. Okej. Pra, punojësit spari do të thonë kanë ndihmën në organeve shtetërore, të cilat dashje pa dashje janë të detyruara që të futen, do të thonë, në tregun e punës dhe të kontrollojnë kushtet dhe rregullat e sigurisë në punë. Së dyti, punojësit kanë personin e sigurisë në vendin e punës, koordinatorin e sigurisë në kantierin e ndërtimit, nëse është fusha ndërtimit, ose në hidrocentrale, apo në si mas subjektit, si që thatë ju, ka një koordinator sigurie. Në momentin që koordinatori sigurisë? Koordinatori sigurisë është personi i cili logarit riskun, merë masat mbrojtëse ndaj aksidenteve në punë, ndërton të gjithë infrastrukturën e sigurisë, vendos shenjat e sigurisë në kantier, pra është një person i cili përveç se ka një huri ligjore,
ka edhe njohuri praktike për sa i takon aksidenteve. Se këtë duhet t'ju pyes, cilit profesion duhet t'jetë ky personi? Varet nga pusha, domethënë, e cilën ushtron.